Sqaroja gruas, lutem se s'du të ndërhyj mes çiftit. I paska ngel keq ora me mekanizëm. Po zien tenxherja, po zien. Një jetë. Që kanë bo më merak këtu se ne. Ej, prit se s'na ka ardhë ora për t'u martu, ala, prit njëherë. O Jaka, prit njëherë se mos e merrni me kaq vrull. E të hëngsha krejt. Po, po. Po qa ke more Jaka, Jaka, e na Jo, prish na po, dy. Mos u ngrefni kaq Qa shumë do të se më po për ndrojmë mirë? edhe me një neve. Si shoku më humbe, mu martu, u martuve me dikan tjetër. O lirë. Darsëm po të vi, po të bëj DJ. Po. Tash ti apo më len edhe mu ta shijoj çokoladën tem franceze, qyre si është? Ku ku no me no? Mos të... Ruj se po shemen toka, prit ta bi do uj. Vazhdo. Prit. Tamam jeni, tamam. Dhe ti e shpejt e shpejt e more. Tamam jeni. Bravo. Ah, hajde dhëndër se je ngresët. Ej, mos ta prish qetësinë, Jaka. Tamam. Jaka, Je mos ta ngresët, prish dhëndër, u qetësinë, të knaqe, lutem, kejt. shko po qa të Jeni dush. fiks për njëri tjetrin. Mos na prish qetësinë. Po zoti, 2 ka 2. Hej, Se me kërcimin e keni qaj, keni po ti, myt. Po i zoti 2 a me ta pru një shkëmb për një, Jo, për jo, me ti puth vetëm, ti mozën. vetëm hajde nga mrapa. A ta bi një shkëmb të vogël Asjo, edhe ta maj më në fustanin. mërrin. Bëj atë bodyguardin, asgjë tjetër. Që i kanë shqetësu kaq shumë këto. Jo, po tenxhere me presion më po të Ne them. akoma qetësi këtu. E, Ala, ti llogarit që nuk po i ze gjumi mas ditës që në këtë orë fleshin të gjithë. po si shpjegohet, E, Miro? e, e. Po qa ishin pref këto, më I qash? hamaçi. O, zoti ma. O, zot, o, zot. I hamaçi, i hamaçi. O, zot. Tenxhere me presion, më shive priti se s'të kaloj dhe një orë tjetër, kur fillo afrohet momenti. O, zoti ma. Mund të ketë një sabotim. Çdo Jo, gjë mund ne- ndodhi. Ne martesën do ta bëjmë si do me qenë. Ma iu ajo tani u. Po ky pas ka kapërcy krejt. Ky ka i nga trut, po ky Ky ka kohë që i them faqosu, o djalë se ke dal nga... Se më lodh dhe shumë. Ke dal nga layout. Nga binarët më thot baba mu. Po, atë s'ja them dot, kështu që i them layout. Edhe dje ja thash se kuptoj tha qa është. Masterizo, o vlla, i thash, se ato... Masterizo, ajo ga. Se ajo, po tash, të paktën fushën e muzikës, se merr vesh qa është layout, Nuk e di, masterizim. nejse. Masterizo është me Jo, jo, nuk e di a e mori vesh ai. E merr, Ah. se aty punon. Po s'diti dhe atë pastaj që s'di ç'ti them më. Po gjithë ky turfullim kot më kot? Po, po. Kanë po para mrapa një 3 herë dhe. Shumë interesant. Sa bukur kanë dalë ato unazat. I pash, fine Do t'ja shumë. tregoj me detaj, me gjona. Avash, avash. Ah. Ato të... Nga Tirona, nga Tirona. Jo edhe nga Tirona. Edhe nga. Nga, jo. Nga Tirona. Rita, ju ma edhe që nga gishti Italia. se e ngrefi Nga qikësot. Tirona, jo Je edhe nga. ngref. Je ngrefi Ti qikësot. je nga Kosova, nga Pula, apo jo? Unë jam Llapaj, shoqëruesi yt o je. Mos tani. Edhe ke ardhë në Tiranë. Mos u lësho shumë se Kur ke ajo ardhë është 2 në metra e Tiranë, gotë, unë- është e papërballueshme. Dush m'ja ditë stilin, qysh. Ja ka qetësohu, se kam stile unë. Sa dush ti. Sa dush ti. Qa, kur Mos qaj hallin e stileve të mia ti. Kur ti kuptosh, ehe. Do jesh të bo kongën e tretë, bujaka, bujaka, si psove. Se dy i bone, me krisma pushkëshe, me gjone, me... Po ishin kapsolla, si ishin fishek. Satshme. Lirit keqen leje të bëj qatë det, mos e Jo, jo. ashtu, vazhdo serenatën tate ti. Ja, po shkoj bëj xhiro në shtëpi, të vinë kështu nga mrapa. Se atë punë. Ha, ma Lirit keqen. Ja, tani direkt. Se dhe ti në mos i lumenç me atë mizën tate. Liri tash, ç'ke? Po t'ju tham, më mirë kishin bo vetë dasmën, pa thonë gjo hiç. I dhanë krem atyre. Kanë marrë kremër ato. Se di. Se pash u jap mia, se mund të kenë nevojë. Jo, jo, mos i jep tuja se janë të mira shumë. E provova i çikë, unë ishin shumë të mirë, Liro. Mos bë shaka me atë se është gjë e shtrenjtë. Zarf. O Soni, të dua! Të dua shumë! E lanë met muzën kejt. E lanë met muzën kejt, e lanë. O, këtu është mëre se u vrava. Ma e ki filluin mikrofoni, o vlla. Ja ka vlla, gjithmonë, nuk e dëshpëroj askën. Hmm.